Gjykata e shkallës së parë e juridiksionit të përgjithshëm Shkodër ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për Lulzim Rakajn, autorin e dyshuar të plagosjes së dyfisht, të regjistruar më datë 15 shtator në fshatin Grisht të Malësisë së Madhe, të Besmir Qofit dhe Avenir Hasanajt. Avokati Bujar Hoti ka kërkuar masë më të lehtë për klientin e tij, por është refuzuar nga gjyqtari Albert Keraj. Pas ngjarjes, Lul Rakaj u largua menjëherë, duke marrë dhe armën e zjarrit me vete. Forca të shumta policie, mes të cilave ato Reneja, u vendosën në ndjekje të tij, ndërsa u bllokua edhe zona kufitare për të mos lejuar arratisjen e tij. Autori i dyshuar, në dëshminë e tij para uniformave blu, ka thënë se ka qelluar në drejtim të dy shtetasve pas një konflikti që ata kanë pasur me nipin e tij. Sipas dëshmisë së tij, ai ka shkuar për të folur me ta dhe aty ka nisur debati, duke shtuar se ka patur dyshime se njëri prej tyre kishte armë zjarri dhe do ta vriste. Lul Rakaj është person me precedent penal të mëparshëm, pasi ka vrarë para rreth 13 vitesh shtetasin Kolmushku në Hotë të Malësisë së Madhe. Këtë vrasje ai e ka kryer për motivin e hakmarrjes, pasi Kolmushku i kishte vrarë babain më parë.